Juronjë super mirë mëgjesi. Nuk mund t'a lia sot pa e bërë live-in, edhe pse më vjen keq që ta shikoni me duke u lvizur ekrani pasi jam timon. Jam vonë përke mbledhja javës që kam të këzyra. Tani, po t'a shikoni, unë sot kam shkruar që fokusi është përgjigja. Realisht ajo që ka desha të shkruaja është që shpërqëndrimi është së mundja e këti 10 vjeçaria, për këtë 20 vjeçaria aktualisht, por duke mos dashur të përmend fjalë të tilla si sëmundje e tjerë, po përqendrohem tek ajo çka është përgjigje, dhe realisht përgjigja e vetme e mënyrës se si ecën dhe zhvillohet njerëzimi sot me gjithçka që ai ka është fokusi apo përqendrimi. Nëse secili prej nesh përpiqet dhe mendon ore, çfarë unë dua, dhe nëse se cili prej nesh përpiqet dhe fokusohet mbi atë gjë çka do, atë gjithë çka do jetë shumë e lehtë. Pra, pyetja ime për se cilin është, a e diti se çfarë do? Dhe nëse e di se çfarë do, a je i fokusuar për të arritur aty ku ti do dhe për të bërë atë gjë që ti do dhe për të plotësuar gjithë çka ti do? Nëse jo, atëherë ndryshoje, fokusohu tek ajo gjë që ti do. Sepse çdo gjë tjetër që vjen, që të shpërqendron, nuk ka për dhënë asgjë. Radh parë sepse nuk është se ke për të arritur rezultatin që ti do, fillimisht, dhe e dyta, gjithmonë çfarëdo që të ndodhi, kudo, për gjithçka do ketë shumë oportunitete e mundësi që do na dalin neve gjatë gjithë kohës tonë, gjatë gjithë jetës tonë. Por ato mund mos lidhen fare me fokusin tonë. Prandaj duhet përpiqemi të orientohemi ke fokusi im, te fokusi yt. Fokusi im, un kam dy gjëra fokus. Një, real estate-i, pra ngritja e një ekipi fantastik te me, i cili të ketë mundësi të ofrojë shërbimin më të mirë të mundshëm që ka sot në treg dhe nesër në rajon, në gjithë rajonin ton, dhe dy, të ke mundësi të shtoj vlerë të sa më tepër njerëz, pasi vetëm një njeri të ndjehet i gëzuar, i kënaqur, i plotësuar, apo të ndjehet që është duke bërë ndryshim, nga ajo se çka unë mundohem të bëj për ta, për mua është superarritje. Të tjerat nuk më interesojnë fare, pra asnjë gjë tjetër, vetëm dy gjëra. Real estate-i, pra mej pikal, dhe trajnime, evente, konferenca, live, ku di unë, gjëra që të ke mundësi të shtoj vlerë të tjerëve. Këto dy janë fokusi. Fokusi yt, cili është? Dhe nëse e di, çfarë je duke bërë për të arritur? Nëse nuk e di, gjej kohë për veten tënde, gjej atë kohën e mendimit, thinking time, e thonë këta trainerat. Gjej kohën që ti të ulesh me veten tënde, të lësh takime veten tënde dhe të mendosh, të vizualizosh, të projektosh se çka unë dua dhe çfarë duhet ta bëj për të arritur atë gjë që unë dua. Kaq kisha për të thënë. Ju uroj një super ditë dhe kalofshi sa më bukur. Dhe mos harroni. Ju tashmë e dini vet. You rock! But I rock too. Kalofshi bukur.